Fionatë, përshëndes, tashmë kryeministja italiane Giorgia Meloni ka mbërritur në Shqipëri dhe doja të të pyesja, ka mbërritur ajo në fakt edhe pranë zonës në afër kampit të Gjadrës apo ndoshta edhe në portin e Shëngjinit? Po, të përshëndes, në fakt, Giorgia Meloni ka mbritur në Shqipëri pak minuta më parë dhe drejt nga aeroporti Nën Tereza, ajo është nisur drejt Gjadrës, ku do të kryej edhe inspektimet. Në fakt, sakt po ka mbritur edhe në zonën e Gjadrës, ku do të shikojë nga afër punimet për kampin e emigrantëve. Këto janë pamjet e helikopterit që shohim në ekran gjithashtu, Fiona, në këto momente? Po. Pamjet e helikopterit, mjetit të transportit aeror që shkon drejt Gjadrës. Po, dhe sa po kam rritur, në bas informacioneve që ne kemi, ajo sa po kam rritur në Gjadrë, kur si kur se e thash do t'inspektoj nga afër e curin e punimeve për emigrantët që në basi të kaloj në qëndrën e identifikimit në të cilën ne ndodhemi në këto momente dhe po kryem edhe raportimin, ata do të nisen drejt akomodimit në kampin në Gjadrë. Pra do tjetë kjo zona në të cilën ata do të mbërin fillimish ku do të kryen të gjitha procedurat ligjore dhe të gjitha identifikimet, dhe më pas do të nisen drejt kampit Gjadrës dhe mendimin e operatorit shohim edhe planin e drejt për drejt. Pra është kjo zona në të cilën do të kryhet edhe inspektimi fillimisht i emigrantëve që do të shpëtohen në detin Mezdhe dhe më pas do të shkojnë drejt Gjadrës. Më pas kryeministri Rama bashkë me një pjesë të kabinetit qeveritar do të presë Giorgia Meloni në një konferencë të përbashkët për shtypur. Sigurisht që kryefjalë do të jetë çështja e emigrantëve, e cila në një moment të tillë është edhe epiqendra e diskutimeve nga politika italiane. Po, Fiona, ne po shohim në ekran Giorgia Meloni po kandidon sërish e qendrës pritëse të emigrantëve në portin e Shëngjinit. Pamje të drejtë për drejta të disponuara edhe nga kamera ABC News, të filmuara nga operatori Klodian Bathoria, të cilat shohim në këto momente, teksa vijon edhe inspektimi kryeministrës italiane Giorgia Meloni në kampin e aty ku do të qëndrojnë emigrantët në kampin e Gjadrës. Ne tani po shohim pamje nga porti i Shëngjinit, qendra pritëse e portit të Shëngjinit. Kontakti i parë i emigrantëve sapo të zbresin nga anijet në tokën shqiptare. Këtu do të bëhet identifikimi i tyre, po, këtu do të bëhen. Po, dhe më pas po. Kontrolli i tyre patjetër, Fiona. Po, dhe më pas edhe konferenca e kryeministrit Rama bashkë me një pjesë e kabinetit qeveritar do të zhvillohet pikërisht në këtë zonë, pra në këtë qendër identifikimi. Pra mbasi të kthehen nga inspektimi në Gjadër bashkë me një pjesë kabinetit qeveritar dhe me Giorgia Melonin, ata do të zhvillojnë këtu konferencën e përbashkët për shtyp, sikurse sqaruam vjen në një moment që është në kryefjalë edhe të politikës italiane, të opozitës italiane dhe të akuzave që ata kanë ngritur prej kohësh pas në shkrimit të marveshjes mes Shqipërisë dhe Italisë në muaj nëntor të vitit të shkuar. Për nga rëndësia kjo marveshje ritheksojmë se dëshmon edhe një herë lidhjen e fort mes dy vëndeve të cilat ka një raport të ngusht prej disa vitesh tani më. Pra, Giorgia Meloni vjen në Shqipëri për t'i parë dhe për t'i inspektuar nga afër këto punime pikërisht në kampin e Gjadrës, në një moment që sigurisht është edhe një çështje shumë e përfolur. Megjithatë, mbetet që të shihet se çfarë do të diskutohet edhe nëse do të ketë pra ndoshta edhe një plan më të konkretizuar, ndonse detajet e marrëveshjes tani më prej disa muajsh janë bërë edhe publik. Nëse mund të flasim pak për këto detaje, Fiona, detajet pikërisht të marrëveshjes mes Shqipërisë dhe Italisë për ndërtimin e këtyre qendrave pritëse në këtë zonë të emigrantëve që mbërrin nga Italia. Po, Shqipëria do të shërbejë si vend tranzit, pra për emigrantët të cilët do të shpëtohen në detin Mezdhe, kjo për shkak edhe të mbingarkesës së emigrantëve në Itali. Shqipëria ka kryer detyrën e saj europiane, duke i dalë krah Italisë dhe duke u bërë vetëm pritëse këtyre emigrantëve në të dyja kampet. Pra do të ketë një akomodim të tyre në një periudhë të caktuar kohore, pra deri në përfundim të gjithë procedurave, në mënyrë që ata mund të kthehen më pas në vendet nga të cilat kanë.
ardhur. Pra, pas bërjes së identifikimit këtu në këtë port në cilin e ndodhemi në këto momente, do të jetë edhe akomodimi në të dy kampe. Dhe më pas, ata do të qëndrojnë për një periudhë, ndoshta disa javore apo disa mujore, kjo në varësi edhe të vendeve nga të cilët emigrantët që do të shpëtohen në detin Vezdevi vin dhe më pas do të shkojnë në vendet e tyre, pra në vendet nga të cilët ata kanë emigruar. Pra është kjo një situatë e përgjithshme në fakt sa i përket agjendës për ta konkretizuar dhe për të kaluar sërish edhe tek dita e sotme, pasi të mbaroj konferenca për shtyp, Giorgia Meloni do të niset sërish drejt Italisë. Pra fokusi i saj është pikërisht kampi i emigrantëve, pra ecuria e punimeve dhe pritet të shihet se do të ketë ndoshta edhe disa detaje të reja për këtë marrëveshje të nënshkruar mes Shqipërisë dhe Italisë në datën 6 nëntor të vitit të shkuar. Fiona, të falenderoj shumë për të gjitha informacionet edhe për parashtrimin e të gjithë situatës aty në portin e Shëngjinit.